Nuk na I ke treguar më fidanët se si kanë ecur. Këta janë fidanët që tashmë janë rritur dhe duhen vendosur në tokë. Kastraveca do t'i mbjellim brenda në ser, ju hapim pak rrënjën poshtë me qëllim që të ketë mirë kontakt me tokën dhe do t'i vadisim. Domatet gjithashtu janë bërë për të mbjellë, po domatet do t'i mbjellim jashtë dhe shqyr që na u hap pak koha, se kush jeton këtu e di se sa e paqëndrueshme ka qenë koha si vjet. Domatet përsëri do t'ju hapim rrënjën dhe do t'i vendosim në gropa që kemi hedhur dhe ple organik më parë, do t'i ngjeshim mirë me tokën dhe zakonisht unë domatet I mbuloj deri tek gjethet e para të fidanit. Pasi domatja ka veti që të lëshoj rrënjë edhe te pjesa e kërcellit me qëllim që të fuqizohet më shumë. Do t'i vadisim me ujë shiu që e kemi mbledhur në fuqi dhe do presim derisa të rriten. Dhe le të shpresojmë që edhe kohën do ta kemi të mirë. Kjo ishte edhe video e radhës për të gjithë adhuruesit e kopshtit. Ju përshëndes.